Videon që do ta ndiqni është një përmbledhje e shkurtër e aktiviteteve dhe e të arriturave të këtij projekti, qëllimi i të cilit ishte të përmirësojë mirëqenien socio-ekonomike të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian në Kosovë, duke u mundësuar qasjen në arsim, duke ruajtur dhe promovuar trashëgimin kulturore dhe duke përmirësuar informimin në mediat kryesore. Ky projekt u financua nga Bashkimi Evropian, u menaxhua nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë dhe u implementua nga Fondacioni Kosovës për Shoqëri të Hapur. U nënshkruan memorandumet e mirëkuptimit me komunën e Prizrenit, Gjakovës, Mitrovicës, Ferizajt dhe Graçanicës. Këto komuna u zotuan të marrin përsipër menaxhimin dhe financimin e qendrave mësimore pas përfundimit të projektit. U themeluan 6 qendra mësimore. Këto qendra ofrojnë programe për parashkollor, asistencë në detyrat e shtëpisë, shkrim lexim, aktivitete rinore dhe kurse përgatitore. Rrjeti Ballkanik për gazetari hulumtuese organizoi trajnime për media me qëllim ndërtimin e kapaciteteve të këtyre komuniteteve. Në muajin maj, u përzgjedhën 200 nxënës të shkollave të mesme dhe 20 student për t'u ndar bursa. Përfituesit janë nga të tri komunitetet dhe nga e gjithë Kosova. U organizua edicioni i pari festivalit të kulturës rome, ashkalike dhe egjiptiane. Ekspozita, shfaqje, muzik, debate dhe aktivitete tjera bënd të mundur që të gjithë të jenë më afër kulturës e këtyre komuniteteve. Për herë të parë u shpërndan 1000 pako me materiale shkollore nëpër 6 komuna të Kosovës për fëmijët e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Si rezultat i punës së artistëve të njohur kosovar me fëmijët nëpër qendra mësimore, u organizuan aktivitetet fëmijët e së nesërmës. Këtyre fëmijëve i u dha rasti ta shfaqin talentin e tyre në artet e bukura. Përfituesit nga trajnimet në media filluan me produksionin e dokumentarëve për televizion dhe radio, si dhe me shkrime në gazetë. Dokumentarët u transmetuan në mediat kryesore. Edicioni i dytë i Festivalit të Kulturës Rome, Ashkalike dhe Egjiptiane filloi me 21 maj të vitit 2012. E veçanta e këtij edicioni ishte gala mbrëmja me divën e muzikës rome, Esma Rexhepova. Për herë të dytë u shpërndan 1000 pako me materiale shkollore në 5 komuna të Kosovës. Karvani i shkrimtarëve Agim Deva, i përbërë nga shkrimtarë shqiptar, rom, ashkali dhe egjiptian, vizitoi shkollat në Kosovë ku vijojnë mësimet këto komunitete. Në shkurt të vitit 2013, përfundoi incizimi i albumit të bendit Gypsy Groove, i cili u financua nga ky projekt. Rezultatet e arritura. Projekti ka arritur të rrezikshmërinë në arsimin formal të fëmijëve të këtyre komuniteteve për më shumë se 14% në lokacione të shënjestruara. Norma e qëndrimit në shkollë është rritur për 7.5% gjatë 2 viteve të zbatimit të projektit. Përfshirja e fëmijëve në programin parashkollor ka arritur nivelin 86%. 76% e fëmijëve u inkuadruan në programet e qendrave mësimore. Rreth 2000 fëmijë janë përfshirë në programet e qendrave mësimore në komunat e shënjestruara. U ndan 200 bursa për nxënës të shkollave të mesme dhe 20 bursa për studentë të institucioneve të larta arsimore. Trashëgimia kulturore e këtyre komuniteteve u promovua përmes organizimit të dy edicioneve të Festivalit të Kulturës Rome, Ashkalike dhe Egjiptiane dhe aktiviteteve tjera kulturore. Janë prodhuar dhe transmituar 4 dokumentar televiziv dhe 3 radiodokumentar në mediat kryesore. 12 artikuj janë shkruar dhe publikuar në revista dhe portale.